150 vite më parë ka lindur poeti, publicisti dhe veprimtari i kolonisë shqiptare të Bukureshtit, autori i himnit të flamurit, që është himni kombëtar i Shqipërisë, Aleksandër Stavre Drenova, i njohur më së shumti me Novkën as Dreni, për të nderuar jetën dhe veprën e tij. Universiteti Fan Stilianoli në Korçë, në bashkëpunim me Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, kanë organizuar këtë të njëjtë një konferencë shkencore kombëtare me temë As Dreni në 150 vjetorin e lindjes. Konferenca kushtuar 150 vjetorit të lindjes së As Drenit vjen si një bashkëpunim i radhës me Akademinë e Shkencave. Askujt më shumë se institucionit ton nuk i takonte që të zhvillonte një veprimtari të tillë për nder të tij, qoftë edhe modeste përballë madhështisë së As Drenit. As Dreni në këtë konferencë na vjen nga studius të shumtë me kumtesat të cilat do të sjellin pjesë nga jeta, vepra, mjedisi social dhe politik, si dhe duke bërë studime nga këndvështrime të ndryshme të veprës të ti. As Dreni ka qenë dhe një lëvrus, përdorus dhe studius i mirë i gjuhës Shqipe. Pavarësisht sa i largohet nga fshati i ti tepër i ri, 13 vjeç, dhe paka shumë dhe i shkëputur dhe për gjuhës së tij amtare, duke kryer edhe studimet në një gjuhë tjetër, siç është rumanishtja, ai nuk braktis kurrë gjuhën e tij. Unë kam menduar të trajtoj fillesat e modernitetit në letërsinë shqipe nëpërmjet veprës Psalme Murgu të As Drenit, e cila përbën një nga pikat kulmore të zhvillimit të poezisë sonë e më konkretisht lirikës. Periudha kur As Dreni shkroi dhe botoi Psalme Murgu përkoi me ngjarje shumë të rëndësishme të përmasave botërore, ngjarje që kishin tronditur Ruzullin. Dhe pikërisht në këtë klim shumë të ngarkuar politike, ekonomike, shpirtërore, pikërisht në këtë moment edhe mendimi shqiptar pësoi ndryshime, e rrjedhimishtë dhe letërsia. Dhe natyrisht që e para këtë ndryshim do të ndjente poezia si gjinia më sensibël, e cila kishte qenë gjithmonë e para për të shprehur vokacionin në lidhje me çështje që i takonin problemeve kombëtare. Por, As Dreni do të ishte i pari me vëllimin Psalme Murgu dhe më pas me Këmbanat e Krujës, që do të bënte atë ndërmjetësim mes lirikës të traditës sonë dhe lirikës moderne. Në konferencën dedikuar një prej figurave më të ndritura të historisë, kulturës e mendimit shqiptar, nuk kanë munguar interpretime të disa poezive dhe një këngë po nga krimtaria e As Drenit. Më pas, konferenca e vijoi punimet në tre sesione paralele në mjediset e rektoratit, ku u referuan tema të ndryshme që mundësuan një hap drejt njohjes, pasqyrimit dhe dëshmimit sado pak të vlerave që ka pasur ky veprimtar i madh e patrioti shquar.